Autoboti i shpërthe në flak në autostradën Durrës-Tiran, plagosen dy punonjës të pikës së karburantit, zjarë fiksit arrin të shmangin tragedien. Infermierët e arrestuara pas krimit në azil dëshmojnë në polici, thonë se nuk e dinin që i moshuari ishte vrarë dhe dërguan trupi në agjensin funerale. Dy motra plagosin modele në Tiranë, ngjarja në një nga restorantet e kryeqytetit, uniformat blu shpallin në kërkim Antonella dhe Mariela Berishën. Rama telefonat me Erdoğan, ambasadori turk zbardh bisedimet në fokus, ndihma ushtarake për Shqipërinë dhe dorëzimi i antarëve të organizatës FETO. Mundosi rus që garon për Shqipërinë nuk ja del në Paris, Valiev eliminohet në çerekfinale nga kundërshtari i tij nga Uzbekistani, nesër radha e Dudaev. Mirëmbrëma zonja dhe zotrin, do të jemi së bashku në edicionin qendror të lajmeve në ekranin e Vision Plus. Shpërthimi i një autoboti në një karburant në autostradën Durrës-Tiranë për pak sa nuk u shndrua në një tragjedi. Shpërthimi ndodhi në momentin kur po mbusheshin depozitat e karburantit. Të dy punëtorë mbetën të plagosur, ndërsa zjarfiksit arritën të shmangin përfshirjen e cisternave nga flakët, çka mund kishte sjell pasoja të rënda. Një ngjarje e rëndë që mund të kishte përfunduar në tragjedi u regjistrua pas ditën e kësaj të premteje në autostradën Durrës-Tiranë në një pikë karburanti. Një autobot që po shkarkonte karburant u përfshi papritur nga flakët dhe shpërtheu, duke plagosur dy punonjës të karburantit, 20 dhe 35 vjeç. Zona u rrethua menjëherë nga policia që evakuoi personat e tjerë të cilët ndodheshin aty pranë, ndërsa në vendin e ngjarjes mbërritën edhe forcat zjarfikëse që izoluan flakët duke shmangur përfshirjen nga zjarri të cisternave me karburant. Dy të plagosurit u dërguan në spital për ndihmë mjekësore dhe janë jashtë rrezikut për jetën, ndërsa qarkullimi në rrugë u rikthye normalitetit pas shuarjes së plotë të zjarrit. Policia po vijon hetimet për të zbardhur shkaqet dhe dinamikën e plotë të ngjarjes. Dy infermieret e azilit privat ku ndodhi vrasja të moshuarit Virgjil Vesho do të përballen me akuzën e kryerjes së veprimeve që pengojnë zbardhjen e të vërtetës. Uniformat blu të kryeqytetit i kanë vënë pranë nga dy vajzave edhe pse ato kanë pretenduar se nuk e dini se bëhej fjalë për vrasje. Menduam se ishte rrëzuar dhe kishte vdekur kur e gjetëm. Kështu kanë pretenduar gjatë dëshmisë të tyre dy infermieret e azilit tashmë të arrestuara nga policia e Tiranës. Ato u prangosën pas vrasjes së të moshuarit Virgjil Vesho në azilin privat Ruaj e Moshën në afërsi të Alidemit. Pretendimet e infermiereve Nazime Mulla dhe Glesantina Saraci nuk i ka bindur hetuesit e policisë, të cilët i arrestuan ato me akuzën kryerje e veprimeve që pengojnë të vërtetën. Megjithatë, grupi hetimor ka dyshime se infermierët nuk kanë kryer punën e tyre siç duhet dhe mbi faktin që nuk kanë marrë në telefon policinë për të denoncuar ngjarjen. Ato kanë njoftuar agjencinë e funeralit, të cilët kanë shkuar dhe kanë marrë trupin e mbështjellë me çerçaf. Ishte stafi i agjencisë, të cilët pasi kanë parë trupin, kanë vërejtur dëmtimet në kokë. Më pas, e kanë kthyer trupin në azil dhe kanë njoftuar policinë. Efektivët kanë kqyrur kamerat e sigurisë dhe pasi morën në pyetje infermieret, ato janë shprehur se fillimisht nuk e kanë kuptuar se i moshuari ishte vrarë, por kishin menduar se ngjarja ishte aksidentale. Autori Zyhdi Shehi vuan nga skleroza dhe sëmundje të tjera. Shkaki i sulmit ka qenë një konflikt banal mes dy të moshuarve për krevatin. Modelja 24-vjeçare Klea Prenga është rrahur barbarisht dhe është goditur me shishe qelqi duke pësuar dëmtime serioze në fytyrë. Komisariati i numër 1 në Tiranë ka shpallur në kërkim dy motrat, Antonella dhe Mariela Berisha, të dyshuara si autore të këtij sulmi. Sipas burimeve, mësohet se shkaki dhunës ka qenë dyshimi i Mariela Berishës se Klea Prenga kishte lidhje me bashkëshortin e saj. Të treja vajzat janë personazhe të njohura të botës televizive. Prenga me profesion modele ka qenë duke dërkuar në një restorant në momentin kur dy motrat janë afruar dhe e kanë sulmuar. Antonella dhe Mariela Berisha akuzohen për veprën penale plagosje rënd me dashje kryer në bashkëpunim dhe rrezikojnë të dënohen deri në 10 vite burg.
Pas muaj shëtime, ekspertët e krimit kibernetik kanë arritur të zbulojnë autorin e përndjekjes online të disa vajzave. Fabian Dodaj nga burgu ku vuan dënimi në Francë, ishte kthyer në tmerrin e të rejave të cilat i shantazhonte nëpërmjet hapjes së profileve të rreme. Krimi kibernetik pranë policisë së Tiranës ka goditur një tjetër fenomen ku janë dokumentuar me 10 raste të përndjekjeve online. Ky sektor ka arritur që të dokumentoj 62 raste të përndjekjeve, të gjitha të kryera nga Fabian Dodaj, i cili vuan dënimin në një burg në Francë. Burime bëjmë me dije se kanë qenë disa qytetare që kanë bërë kallëzim pranë krimit kibernetik në Tiranë. Sipas hetimeve, ka rezultuar se Fabian Dodaj është autori këtyre përndjekjeve dhe ndaj tij janë ngritur disa akuza si falsifikim kompjuterik, ndërhyrje në të dhënat kompjuterike, përndjekje të tjerë. Ndërkohë është i dënuar në Francë për komplot kriminal vjedhje të tjerë. Krimi kibernetik arriti që të zbartë ngjarjen përmes impulseve dhe qelizave kompjuterike nga burgu në Francë. Menjëherë pas kësaj efektivet lajmëruan autoritetet e huaja, të cilat ushtruan kontroll në qelinë e riut ku i gjetën një celular. Fabian Dodaj krijonte profile të rreme duke marrë fotografitë e vajzave të ndryshme dhe i denigronte në rrjetet sociale. Pas kësaj ai i shantazhonte duke i kërkuar foto dhe video intime. Shqipëria pritet të marrë të tjera pajisje të rëndësishme ushtarake nga Ankaraja. Kjo është konfirmuar nga ambasadori turk në vendin tonë, i cili është referuar bisedës telefonike të kryeministrit Rama me presidentin Erdogan. Pas tre dronove bajraktar, duke se Shqipëria do të bletë të tjera pajisje ushtarake nga Turqia. Tayar Kagan Atayu, ambasadori turk në Tiranë, bëri me dije se bashkëpunimi me dy vendeve në fushën e mbrojtjes do të vazhdojë. Në shkrimje marrëveshjes me dy qeverive të Tiranës dhe Ankaras çojnë në blerjen e tre avioneve ushtarak pa pilot nga kompania turke Bayraktar 2 vite më parë. Për shkak të informacionit të klasifikuar, nuk dihet sa i ka kushtuar një dron Shqipërisë dhe nëse qeveria do ta zgjerojë flotën apo ambasadori turk në vendin ton i referohet pajisjeve të tjera ushtarake. Partneriteti strategjik do të vazhdoj. Shqipëria ka bler nga Turqia dronët bajraktar. Këto marrëdhënie do të vazhdojnë. Si që thatë dhe ju, Turqia është shumë e zhvilluar në fushën e mbrojtjes. Sot ishin 3 dronë, nesër do t'jenë pajisje të tjera. Një ditë më parë presidenti i Turqisë Recep Erdogan zhvilloi një bisedë telefonike me kryeministrin Edi Rama. Në lajmin e bërë publik nga agjencia shtetërore Anadolu, thuhet se pastrimi i organizatës FETÖ nga Shqipëria është një çështje me rëndësi për Turqinë. Lidhur me organizatën FETÖ duhet të pyesni kryeministrin Edi Rama se si është përgjigjur në telefonat, por mund të them se pjesa e pastrimit të FETÖ-s nga Shqipëria nuk është vetëm çështje e Turqisë. Është edhe çështje e shtetit shqiptar. Ata janë të rrezikshëm. Ky pastrim nuk duhet të bëhet vetëm për Turqinë, por edhe për një të ardhme më të sigurt të vendit tuaj. Në deklaratën e tij për mediat nga Korça, Tayar Kagan Atayu paralajmëron se do të ketë zhvillime të reja për sa i përket pranisë së FETÖ-s në vendin tonë dhe që për Turqinë është organizatë terroriste pas grushtit të dështuar të shtetit në 2016-ën. Do të marrim përfundimet për këtë temë, ka zhvillime. Dua të theksoj se FETÖ nuk do të jetë pengesë për vazhdimin e partneritetit miqësor tek të dyja vendet. Nuk do të lejojmë që të helmojnë miqësinë midis dy shteteve. Kjo është punë që ne do t'i shkojmë deri në fund. Çdo zyrtar i lartë turk që ka vizituar vendin tonë ka kërkuar qeverisë që të largojë nga Shqipëria mbështetësit e Fethullah Gülen-it dhe të mbyllë çdo organizat apo institucion arsimor që financohen nga të ashtu quajturit Gülenist. Zjarret që vijojnë prej disa ditësh kanë shkrumbuar masivet pyjore në zonën e Bulqizës, edhe në Juglindje. Flakët kanë shkaktuar dëmet e konsiderueshme, ndërsa terreni i thyer vështirëson ndërhyrjen e forcave zjarfikëse. Zjarri në kurorën e liçenit të Zi në Bulqizë ka dalë jashtë kontrollit. Autoritetet bëjnë thirrje për ndërhyrje nga ajri pasi flakët nuk po vihen nën kontroll. Pas gjithë përpjekjeve të bëra nga toka për 7 ditë me radhë ka qenë pamundur që flakët të shuhen plotësisht, teksa këtë të premte janë shfaqur disa vatra të reja zjarri, të cilat janë favorizuar nga era e fortë. Zjarri në malin e Tërnovës në Bulqiz ka djegur disa hektar pyll me pemë shekullore. Po ashtu një vatër me përmasa të mëdha vijon prej 3 ditësh në juglindje të vendit në malin e Thatë nga ana e Maqedonisë së Veriut. Zjarri ka përfshirë jo vetëm bimësinë e ulët, por edhe bimët medicinale e kullotat në anën shqiptare të këtij bargmali.
Lakët janë përhapur me shpejtësi si pasojë e erës dhe temperaturave të larta, ndërsa janë angazhuar forca të shumta të shërbimit zjarfikës të palës maqedonase, por edhe ato të bashkisë së pustecit, përfshirë edhe punonjës të zonave të mbrojtura, duke bërë të mundur izolimin e zjarrit. Edhe parku kombëtar i Prespës rrezikohet nga vatrat e zjarrit në afërsi të tij. Ndaj për të shmangur sa më shumë afrimin e flakëve, forcat zjarfikse janë duke mbajtur nën kontroll këtë zonë. Një 28 vjeçar nga Tirana ka rënë në prangat e policisë pasi preu pemët në fshatin Kutreq dhe më pas e vuri zjarri një pjesë të pyllit. I riu dyshohet se ka prerë disa pemë në vendin e quajtur Qafa e Kutreqit në Zallbastar e më pas për arsye ende të paqarta u ka vënë flakën duke rrezikuar që zjarri të përhapej në të gjithë zonën. Policia e Tiranës i bën apel qytetarëve që në asnjë rast të mos shkaktojnë zjarrvënie pasi do të përballen me ligjin. Një minator 33 vjeçar ka mbetur i plagosur rënd këtë të premte në një nga galeritë e zonës D të minierës së Bulqisës. Mësohet se Iriu ka qenë në frontin e punës, teksa është goditur nga një masiv gurësht. Ai është nxjerr jashtë galerisë nga kolegët e tij dhe është transportuar për të marrë ndihmën e parë në spitalin e Bulqisës. Bluzat e bardha kanë kërkuar transportimin me helikopter drejt Tiranës për shkak të gjendjes së tij të rëndë. Porti i Vlorës po përballet me fluks të lartë pasagjerësh në këto ditë të gushtit, jo vetëm emigrantët që vijnë nga Italia, por edhe turistët që kanë zgjedhur Bregdetin Shqiptar për pushime janë të shumtë. 1200 pasagjerë dhe 300 automjete kanë bërritur mëngjesin e kësaj të premteje në portin e Vlorës, të ardhur me tre tragete të linjes nga Brindizi. Ndërkohë në mbrëmje do të ankorohet dhe trageti 4 me numrin e pasagjerëve që pritet të shkojë më shumë se 1600 persona. Shefi i përpunimit të trageteve në portin e Vlorës, Festim Skëndaj, konfirmon se fluksi do të vijojë edhe gjatë fundjavës, ndërsa referuar statistikave, pjesën e konsiderueshme e zënë të huajt kryesisht italianët, por nuk mungojnë dhe turist nga vendet e tjera. Po ta krasoj me gushtin e kaluar, fluksi gjithmonë në të paktën në shumica, vazhdon deri nga data 20 është fluksi. Sepse tani kanë zgjedhur që zgjatur sezoni turistik, bile edhe në shtator nuk ka flukus kaj të madh, por ne presim dhe në shtator, kështu që nuk mund të bëjmë, ta krasojmë me vjetë, për shumë jemi në ato shifra, shpesojmë që të vazhdoj po kështu. Italianët vijojnë të mbeten besnik të pushimeve në Shqipëri me styre dhe shumë të rinj që vinë për herë të parë në vendin tonë. Ata shprehen se kanë dëgjuar që Shqipëria është një vend ideal për pushime, ndaj kanë zgjedhur Vlorën dhe jugun e vendit. Vim nga Brindizi, duket që këtu është shumë nxehtë. Jemi kurioz të zbulojmë gjithçka. Nga porti ende s'duket asgjë. Disa miqtë tanë kanë ardhur vitin e kaluar dhe kanë folur mjaft mirë për vendin tuaj. Na kanë këshilluar disa vende për të vizituar dhe do të qëndrojmë për 3 ditë këtu. Kemi ardhur nga Italia, kam ardhur për pushime në Vlorë, është hera e tretë që vi këtu. Këtë herë kemi prenotuar në një apartament këtu në Vlorë, deri tani nuk kemi parë qytete të tjera, besoj se do i vizitojmë. Vim nga Lecce, është hera parë që vim në Vlorë, kemi dëgjuar gjëra të mira dhe na kanë këshilluar për të ardhur këtu. Hahet mjaft mirë, sidomos peshku, do të qëndrojmë në Vlorë, këtu kemi edhe miqtë të tjerë që kanë ardhur përpara nesh dhe janë duke na pritur. Brindisi. Kam ardhur nga Brindisi, është hera e katërt që vi në Vlorë për pushime. Jemi ndjerë gjithmonë mirë, do të qëndrojmë në Vlorë, më pas do të shkojmë të lëvizim edhe diku tjetër. Ndërkohë edhe në ditët në vijim pritet që numri i turistëve të rritet në qytetin e Vlorës. Dy mjete u përfshin në një aksident rrugor në aksin Korçë-Pogradec pas dite në kësaj të premteje, një mjet tip Opel dhe një furgon mallrash u përplasën me njëri tjetrit dhe përpasoj makina doli nga rruga dhe u përmbys jashtë të saj. Nga përplasja, betën në plagosur lejë të dy personat të cilët u dërguan në spitalin e Korçës për të marrë ndihmën mjekësore. Banorët e një fshati në Shkodër po vuajnë nga përmbytjet në kulmin e verës, pasojat nuk vijnë nga rreshtet e shiut, por nga kanali Baditës, i cili nuk është mirëmbajtur. Sikur të mos mjaftoj fakti që uji ka hyrë në shtëpitë e tyre, banorët i tremben edhe rrezikun nga infeksionet.
Jo vetëm në dimër, por edhe gjatë verës, banorët e fshatit Mali Hebe në bashkinë Shkodër po përballen me përmbytje. E nëse në dimër përmbytjet shkaktohen nga reshjet, në verë është mungesa e ndërhyrjes së pushtetit vendor për të pastruar kanalin Faditës, i cili përshkon këtë zonë. Mbeturinat janë prezente në të gjithë gjatësinë e tij, ndërsa banorët thonë se situata sa vjen dhe bëhet më shqetësuese pasi uji ka depërtuar në oborre dhe banesa. Ky kanal këtu është problem vetëm për biltojnë, mund flasim na sa këtu, po janë probleme edhe për fshatet tjera që janë më poshtë, për arsye se është bloku komplet. Ka 2 muaj që ka ardhur ujë për paditje. Deri këtu e kanë pastruar, kjo për arsye bordi kollimit. Këtu e këtena, dërnë bërdic nuk është pastru. Këna shku të kë administratori, jena në ku, nuk e kanë pastru. Atëherë, tu mësu pastru, atëherë vjen ujë edhe futet këtu edhe përmytet kja zonë komplet. Kati i parë i kësaj banese fare pranë me rrugën nacionale është në ujë dhe kryefamiliari i kthyer për pushimin nga Italia, tregon se i është dashur të hedhë të gjithë materialin ndërtimor që ka patur të vendosur në të. Për çdo vit, për çdo vit është e njëjta gjë. Tash verës është për vaditjes, si lëshohet ujë edhe s'ka s'mohon komandim si duhet. Dimnit janë si bin shinat edhe fryet se s'ka kullime edhe kena tankuar këtë problem. Dëme janë shkaktuar edhe në kulturat bujqësore, si në rastin e kësaj vreshte që gjendet e gjitha në ujë, ku prodhimi ka shkuar dëm. Para 3 vjetë unë kam shkull rrëth 300 rojnë hardhia. E ardha s'mujta më i pa, ujë ishte 40 gradë, i shkulla se nuk më ndurova ma. Shikjoni, hardhijet e mija, ku kanë përfunu. Ku që ka fojnë, që di unë, tua 10, 9, 7, mi nivelin e detit. Si kur të mos mjafton të dëmi që përshkakton prezenca e ujit në toka e banesa, banorët i druen edhe shpërthimit të ndonjë epidemie, pasi ndotja është e madhe. Bashkia Shkodër ja faturon përgjithsin e mos pastrimit të këti kanali bordit rajonal të kullimit me qendër në Lezhë, i cili e ka në përgjithsi. Ata thonë se janë disa shkresa të dërguar ndaj këtij institucioni. E kompetencë pra si shtarë që është bordit dhe rajonal Lezhë dhe nuk është e bashkia Shkodër. Por, me nërhyrën urgjente të kryetorit bashkisë, pranë bordit të kollimit Lezhë, informojmë banorët e kësaj zone si së shpejti kjo problematikë do të marrë zgjidhjen e duhur. Deri kur institucionet e vendor, banorëve u mbetet të shpresojnë që të mos vi dimri e të trokasin përmbytje të tjera. Kursit e dedikuara të autobusëve pritet të lehtësojnë ndjeshëm trafikun në kryeqytet. Erjor Velia i tha se projekti parashikon edhe vendosjen e stacioneve të linjave me internet dhe pajisjen e tyre me tabela informuese. Në Tiranë ka nisur të zbatohet projekti për kursit të dedikuara për autobusët. Segmenti parë do të jetë rreth rrotullimit Zogut të Zi, 21 dhjetori, Vasil Shanto, kryqëzimi Bryllit dhe rruga Kavajës, kryqëzimi 21 dhjetorit. Po e fillojmë kënjësia 7, pra gjithë segmenti nga Zogut të Zi në drejtim të 21 dhjetorit Vasil Shantos. Dhe ajo që ndodhi që gjithë qytetarët janë të informuar, ne do të kemi kursi të biçikletave të monopatinave, praktikisht ne kemi parë se si e gjetëm Tiranën me 1% qytetarëve që përdorin bicikletat edhe monopatinat, sot jemi në një situatë ku po e përdorin 10%. Kjo do të thotë që sa më shumë të inkurajojmë këto itinerare dhe sa më shumë të inkurajojmë këto kursi, aq më shumë heqim garkesë. Pra për gjithë njerëzit që thonë kursitë e bicikletave i shqetësojnë, duhet mendojnë po sikur këta me bicikletat dhe monopatinat ishin gjithashtu me makina. Do kishte më shumë trafik. Kreu i bashkisë u ndal edhe tek zgjidhja e problemit të vendit të njohur si nyja e Kastriotëve. Ai tha se aty do të ndërhyhet duke krijuar një rreth rrotullim si nyje lidhëse e rëndësishme për qytetarët e Kodër-Kamzës. Një nga ndërhyrjet kryesore që nuk është ke le të themi unaza e tretë ose nuk është le të themi të akset kryesore rruga Kavajës rruga Durrësit, ka të bëjë me nyjen e Kastriotëve. Kështu që për gjithë qytetarët, jo vetëm të Tiranës, por edhe të Kamzës, që kanë një bezditje jashtëzakonshme nyjen mbas urës praktikerit aty ku është rruga për Kodër-Kamës, është rruga për Bathor, është rruga për të kthyer prapë tek Bregulumit, është rruga pas Kuqanit, pra janë 4-5 rrugë, aty do të punojmë me një rreth rrotullim të madh, do të jetë një shpëtim për gjithë ata qytetarë që vinë, shkojnë e vinë nga Tirana për të punësuar. Projekti kursive të dedikuara parashikon dhe vendosjen e stacionëve në internet, pajisjen e tyre me tabela informuese, numrin e itinerarit e të tjerë. Zonja dhe zotrin, kjo ishte gjithçka e përgatitur për edicionin qendror të lajmeve. Unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë ndahemi këtu.